Barazimi me Apolonin ishte një rezultat që duhej shmangur në kampin koçar për të pasur më shumë qetësi në javët në vijim që parashiten 8 të forta për Skënderbeun. Të besuarit e Juliana Mata i kanë 4 malore të forta për të luajtur dhe normalisht që këto ndeshje duan një impenjim maksimal nga ana e koçarve për të mos vështirësuar akoma edhe më shumë situatën në renditje. Gjithçka do të vijojë këtë fundjavë dhe për 17 ditë Skënderbeu do të luajë një pjesë të mirë të sezonit dhe shanseve për të shpëtuar nga zona e mbijetesës. Malorja e parë është ajo e Kukësit, aty ku Skënderbeu do të duhet të bëjë detyrën në shtëpinë e vet për të marrë pikë të rëndësishme për zonën e mbijetesës. Pas 6 ditësh, koçarët do të udhëzojnë drejt kryet qytetit ku do të përballen në një tjetër takim të fortë përball Tiranës që është në kërkim të pikëve si kampion në fuqi dhe më pas në javën e ardhshme do të luajë në Durrës përball Teutës. Malorja mbyllet me ndeshjen në shtëpi ku kundërshtar do të jetë kryesuesi i Vllaznisë. Ndeshje tej delikate që mbarti me vete rrezikun e grumbullimit të pak pikëve që për Skënderbeun do të ishte fatal.